ke fole për Facebook-un. The kur pe postimet në Facebook të duk sikur të ngjall një reminiscencë gjuhës fletrufeve, ha? Mirë, Facebook-u nuk të godet. Po. Por kanë gjetur mënyrë është ta them unë. Po. E ka thënë jo unë. E ka thënë shkrimtari më i madh. Tha Facebook-u, jo Facebook-u, interneti i dha mundësi ignorantit të godas Nobelistin, Umberto Eco. Po, është, kjo është e gjitha. Ju dha mundësia, tha ignorantit, të godas Nobelistin. Ka ndikim shoqërinë sot. Atëre, pse do mërzitesha unë? Pse do mërziteshim ne për fletrufe dhe unë? Kështë shikoj atëre, asë qajnë kokën fara, asë për gjenë njerë. Për problemin që ndronë, që rrethet familjare mërzitesha shumë, se ishte diktatura, e kupton, diktatura s'ke sonë, dhe jo ta, se atje duke që mund të merë një shkas politik. Pa, kemi një kuriozitet më të madh në si shoqëri për këto fjalë thashë theme sa të tjerat apo njësoj si gjithë bota. Ai shikon të themi gjë. Apo si vendet e vogla. Gjithë familja, gjithë shoqërit provinciale e kanë thashë theme tani, lutem. E kanë, ë? Çlirohen me ata? Çlirohen, çlirohen. Provincializmi çlirohet në thashë theme. Çlirohet, po ne kemi edhe një tjetër që kemi më të mëdhej se këta vendet gjermanike. Që kemi më progresive, më qytetare. Është kultura romane. Që? Që kemi kulturën e kafenes. Nuk ka rëndë si që fletë. Ja. Ke kulturën e kafenes. Pa ikin Gjermani? Dale, dale. Ka në Gjermani gjë? Ja, s'ka kulturë kafenes. S'ka, po s'ka kulturë, nuk ka kulturë, dhe në këllën përbajtë. Ose romane thua është apërë? Romane, romane, është e provuar, romane, ata e punë. Ata e morën nga Sokrati, po ishte e vogële dhe, ata e bënd të male. E dhjeta të thënin, unë kam dhëmë bërat sa vitesh, që problemi me i matë që kishin gazetat, në Shqipëri kishin konkurencë dhe kafeneve. Se duke që në vëndi vogë, s'kishe nevojë për gazetën, se delin kafe i mere dhe... I kufizuan, se dije që atje flite... I kufizoj komunizmi, se këte kam pyth dhe Ramizali njerë. I kufizoj... Që me kafenet shkishin, se Tirana kështë 4 kafenet. Jo, më shumë, kishte po, kishte më shumë, po pap, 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 i mbujtën se ishte kjo. Dijo më gëmë mëndje. Po e thaj, të të thash, është e fondja, që atje biseda, në kafene ne kemi akoma më shumë nga ata dhe të thashtë, pse se është studiuar, kemi kulturë romane. Romane, po. Tani, unë menoj që një shoqëri është zhvillu me natë fazë, natë shkallë, sa që stimulon të miren. Qenja njërzorë në shpesh prej iluminizmit, themi që njëri është i mirë. Në fakt, është ma menqër të thuët njëri është i keqë, se sa njëri është i mirë. Lindi keqë. Jo lini mirë, do të thënë ajo teoria e Rusos ose të iluministëve është një andër, një dëshirë, realitetë e shtetër. Prandaj, shoqëria shqiptare e komunizmit është stimulimi skeqes, stimulimi skeqes. Ajo keqe është në natyrën e njeriut, ajo e stimulonë. Dhe shoqëria shqiptare... Pra ti nëzjerë njeriut më të keqen që ka bëndë ati, po. Nuk është e rasit që fletrufet fillune në sistemi shkollor në Kinë në qëshore në 1966, kur Maceduni aprovon Decebaun e parë, me njerë dalin shkollat fillore dhe fillojnë nga shkollat fillore. Kundër mësuzve? Kundër mësuzve, nga klasa 5 dhe nërën... Dhe në klasën 8 vjeqare? Nga mosha 5 vjeqë dhe moshën 12 vjeqë. Këto kanë qenë ma agresive. Pasaj ushtrit e shkollat e mesme. Ajë sa shteti komunist, një dhe shkollat që t'i apin mundësi të nënzantëve të protestojnë kunder këshu. Mësuzve. Dhe një diçka tjetër, trashëgimia e sotme. Nuk është trashëgimi që vjen nga Petrufe. Është kjo e keqa që transformohet në format të nushme. Për shemull, unë botoj një antologi të poezis Shqipe. Po. Zgjell poezit më të bukra që janë botoj në jenë në poezin Shqipe. Po. Dhe, katër javë, që kur ka dalë antologia, unë bajmë një objekt goditish, sharesh. Pa, këto është gjelozi. Jo, nuk është gjelozi. Këto artikuj shkruhe në formën e Decebaove. Sëse është kultura jo që mere me jo me, që është i ka bërë mere me personin. Në formën e fletrufeve. Në vend që të flasin me gjuhën profesionale, ato flasin me urrejtje. Kam shumë po, po të themi gjësë, mos ju unë ka shumë. Kam bërë 2-3 emisione për gjuhën urrejtje, se kam silë 2 shëmbull fare banal.
një nga futbolistët më të mëdhenj të globit sot, i cili ka lindur i varfër, s'kishte këpucë në këmbë dhe u bë fal talenti i tij, Neymari, kishte një lajm që bleu avion privat dhe në udhtimin e parë mori shokët e vet e i çoi në Las Vegas. Gjëja më normale. Jo të familja. Poshtë kishin 50 komente në zhvillimtar që thoshin thefsh qafshën, të raft avioni, ti bësh re. Kjo është xhelozi normale. Jo të them, jo nuk është karrën si fare. Kjo që jemi këtu. Letërsia asaj kohe është më e mirë se sot? Më e mirë se sot. Pse? E kadares, jo, gjitha po më. Jo, më, kjo nuk është vetëm kadares, kjo janë më janë. Pse? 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 Bon kanë 20. Pse? Është më e mirë letërsia si ashtu. Është më e mirë sepse ju nuk e dini. Ajo shtypja të çon letërsi. Shtypja të çon letërsi. Çon letërsi. Dhe gjitha është indirekte. Gjithë shalje kundër komunizmit indirekte. E bëjmë me bizotojmë në një ditë tjetër. Ardhi të shkurtë. Dy momente dua që të mbajnë tek vërtet. E para që sepse duhet flasim edhe për një brez i cili nuk e njeh fare, sëmos brezi më i ri se unë. Flet trufet nuk janë moment lirie, sepse mundet të perceptohet gabimisht, si kur ato janë një moment që njerëzit denoncon. Ajo është e kontrolit. Ato janë një moment kontroli. Edhe pse sulmohe i biri ministrit apo vajza i generalit, sulmoheshin sepse nxiteshin, apo sepse shihej moment dobësie. Pra, fletrufet nuk janë një moment i lirisë së individit për të... Pas në djetës, pas në djetës, kjo prodhoi anarkin e komunikimit. Prodhoi retorikën e ashpër, sulmi, duke u bazuar tek elementi që ka fletrufet, që është sulmi atomin. E kemi sot në sulmi personal. Shiko pa në sulmi atomin, sot e kemi shumë herë më të zbulur. Dhe merrem te sulmi personal dhe sulmi ideve. Janë sulme atomin. Janë sulme atomin e mëgjitha, janë sulme personale. Të cilat na vinë nga ky moment që është njeriu i ri socialist. Momenti i dytë është momenti ku na vinë fletrufet. Fletrufet na vinë në përpjekjen e regjimit komunist për të cimentuar dhe për të prodhuar një shoqëri që i përshtatej. Pra, çfarë bëri regjimi komunist? Nuk tentonte të përshtatej ai shoqërisë, po tentonte të krijonte një shoqëri që do i përshtatej dhe kulturalisht. Pa. Pas 90-s çfarë ndodh? Është pikërisht kjo lloj shoqërie, e cila kishte kaluar fazën e një brezi të tërë të lindur dhe të rritur në kuadër të përpjekjes për të krijuar njeriu në socialist, që fillon me atë çfarë tha Zoe Marku, pra me shkollat, me ushtrinë, me mënyrën se si formësohet shoqëria. Dhe pas 90-s çfarë ndodh? Është pikërisht ky brez i cili bën ndryshimin, por ama i formatuar brenda kornizave, brenda kornizave të fletrufeve në thonjza. Në këtë kuptim, ajo çfarë na ndodh pas 90-s është që një shoqëri që ishte e ke parë politikën e sotme, hajdut thotë. Patyshim, po shumë ashtë. Po po them që është më pak ashtë për se sa 90-ta në Fenjëshin. Ajo është ashtë. Po është produkti i kësaj, pra është produkti i asoj që farë në 90-ta. Është me thellë se ka. Njeri u i ri socialist, i cili në kushtet e liris, i mësuar me sulme të atomin e më dhe jo me debatin e ideve, prodhon një shoqëri që sot e këshohim jo vetëm në rjetet sociale, se këtu duhet kundërshtoj pak, doha, nëse ne themi Facebook, Facebook e përmi më të dukshme. Facebook, tash më e dukshme. Po ne kemi në gazeta, dhe në televizionet, dhe në parlamente, dhe kudo këtë loj, gjuhe të urejtës. Gjatë këtyre, e duha vetëm shkurt për gjenë, gjatë këtyre 4 muajve e gjysë, kush ka qenë momenti më i vështiri i ti? Momenti më i vështiri i imi ka qenë që ndërkohë unë të mos ju thosha atyre të familje që ishin në Korçë, gjithë familja. Dhe vllajt që unë e Guximi kemi qenë bashk, jetonin bashk. Që ata mos ta merrnin vesh. Ata mos ta merrnin vesh se një herë që do shqetësoheshin e dyta, do më flisnin dhe ata. Bëj autokritik. Duhet bëj po, tjetër. Që ti s'doja ta bëj. Që unë s'doja ta bëj. Dhe nuk e mori vesh. Dhe unë këtë e quaj një fitorje shumë të madhe që nuk bëra. Është fitore. Sepse u kalita. Rritë dinjitetin tënd. Jo për atë që e risk shumë i madh. Po unë nuk kalita, dhe unë bëra një si eksperiment, që a mund t'i rezistosh tyre? Dhe rezistove. Dhe rezistove. A dhe unë falenderoj, ka dëftuarit, do garim spodet,